Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse flini me telefonin a fërkokës, duhet ta dini këtë gjë pa tjetër. Në bot ku jetojnë përdorimi telefonit celular, gjithmonë është të felbësor për jetën e përdiqme. Aj shume që nuk e hedhim posht 24 në 7. Ne e atë kudo me vete që shkojmë nëse arrojmë atë në shtëpi, ndihemi sikur na mungon diçka. Nuk e fikim atë as në një çast të ditës, madje edhe kur biem në xhu. Ky zakon mund të dëmshëm për shëndetin tonë. Ne përdorim këtë mjet të komunikimit për biznes, por edhe lundrim në internet. Ne mund të paguajmë edhe fatura dhe të shkojmë në për banka për mes kësaj teknologjie, shumë prenesh nuk mund të jetoj në pak të mjetë shumë dhe dobishë, që sot jeta jonë nuk është e plot pak të telefon jetë në jetën tonë të përdiqme, 60% të anketuarve me një anket thane se përdorimi telefonit të tyre është edhe kur janë në tualet. Ajo që ne nuk dimë në lidhje me këtë është se, kjo mund të jetë shumë e dëmshme, pra, si të mos nëse mbani telefonin pra në shtratit, rezikoni të kryoni shumë probleme shëndecore. Ajo që ne duhet të bëjmë si fillim është inspektimi telefonit që përdoret edhe nga ndjekja e këtyre këshillave. Mbani telefonatat në minimum. Vendos një telefonin tuaj në regjimin e aeroplanit, sidomos kur nuk e përdorni. Mos flinë një askun pra një telefonit të ndezur në mënyrë që të mos kryo është me gjumin tuaj. Përdoni një kufi ose telefon, sidomos kur jeni në telefonat. Kërkoni një zonë të mirë sinjali në mënyrë që telefoni juaj të përdor më pak energji dhe kështu të reduktoj edhe njësër problemesh të tjera. Ekspertët gjithashtu venë në dukje se telefonin tuaj nuk duhet të apërdoni të pak të një orë për para se të shkoni për të fjetur. Pas i drita blue, telefonit të uaj ndikon në krijimin e pa gjumësis dhe rritje në problemeve me cilësi e gjumit. Gjumim jaftu e shumë është të thelbesor për mirë qënjën fizike dhe atë mendore. Pasja e një rutinë të mirë të gjumit përmirëson jo vetëm për qëndrimin tuaj, por gjithashtu edhe stimulon shërimin dhe zvogëlimin e një sërë probleme shëndetsore. Termi, higjena e gjumit i referohet problemeve dhe praktikave që ndihmojnë për të fjetur mirë. Ashtu si edhe shumë e gjyra qelsi për të përmirësuar gjumin, është të eksperimentoni me zbutjen e strategjive që ofrojnë gjumët të thellë dhe regjenerimin të e gjdo natë i dhe një njësy sugjerimeve tona kryesore, sidomos me përmirësimin e cilësisë së gjumi të uaj. Vendos një rutinë për gjumin të uaj. Trupi juaj punon në një cikl gjumës zgjim të njohër si ritmi kardiak. Ky cikl pëlqen edhe konsiston një rutinë pasi që mund tjetë mjaftë ndjeshme nda ndryshimeve. Duke adoptuar një rutinë të rregull gjatë natës, ju tregoni qartë të trupit tuaj se është koha për të fjetur duke lejuar atë të, të përgatitet vetë për një gjungë të qetë. Vendosja orareve të zgjimi si dhe përshire ritualeve tuaja si veshjet e pijamave, pregatitja një filgjani qaj i bimor ose thjesht larja e dhëmve janë mënyra të shkërqyvera për të përgatitur trupin për një natë më të qetë. është të rëndësishme të kujdeseni më shumë për ushqimet para gjumit. Ngrënja sa i si sasive të ndatur ushqimit para gjumit më thy largoje jo vetëm gjumin, por edhe shëndetin e mirë. Funksioni kryesor i ushqimit është të krijojë energji, kështu që nëse hani shumë për para gjumit, po stimuloni tretin duke çuar në ndërprerje në gjumit. Në mënyrë ideale vakti juaj i fundit duhet të jetë të paktën 2-3 orë para gjumit për të lënë kohën e mjaftueshme për tretje. Zgjidhni dritën e duhur Drita është një faktor i madh kur bëhet fjala për nxitjen ose frenimin e prodhimit të melatoninës, hormonit tuaj të uaj gjumit. Natën dhoma duhet të jetë sa më e errët. Pjesët si laptopi ose tablet lëshojnë në dritë blu e cila mund të ndërpresë prodhimin e melatoninës. Êshtë e rëndësishme që të kryonë një regjim të duhur të gjumit tuaj në mënyrë që të evitoni edhe komplikacionet që lindin me pa gjumësi. Të gjitha dimë se një gotë me qumë është të ngrohtë pas një dushi në mbrëmje, si edhe gjumin e mirë, por për fatë të keqë, kjo nuk funksionon për të gjithë. Flini vonë dhe ditën tjetër ju duhet të zjojë një herët, ndihën e gjithmon të lodhur dhe asë njerë nuk e nisë një ditën plodësisht të relaksuar, por a e dini se qëfar do të thotë kjo. Por cilat janë si pas terapistve disa hapa që ju si edhe në gjumin brenda disa minutash. Merë një frymë me anën e majtë të, të hundës. Kjo është një metodë joge e cila përdoret për të ulur edhe tensionin e gjakut dhe për t'ju relaksuar, thot terapisti gjumit Peter Smith. Shtriuni në anën e majtë të trupi dhe vendos në gjishtin në anën e djathët të hundës. Për ta mbyllur atë, filloni të merë një frymë nga dalë në anën e majtë të hundës. Kjo teknikë është veçanërisht efikase në periudën kur problemet e menopauzës ju pengoj në që të flini. Shtrëngoni dhe relaksohni relaksimi muskujve e pregatit trupin për gjumë. Ekspert i angthit, Charles Linden, thot, shtrioni me shpin, merë një frim nga dalj dhe thell në anën e hundës, dhe në të njëjtë të ngosh, rëngojë një fort gishtin e këmbës dhe më pas e linit të lirë. E bëni këtë veprim, er dhe primë, disa erë dhe do të shikone rezultate fantastike të gjumë i juaj. Për piqunit të qëndroni zgjuar. Funksionon pasi mendja do të kërkoj të bëjtë kundërdën, thotë edhe psikoterapistja Zhulje Hirst. Ba një sytë hapur dhe përsëris me vete nuk do të fle. Truri nuk i punon mirë formatat më hore, si pasoj edhe komando të si një lëzues për të fjetur. Si pasoj edhe muskujt e syri do të lodhen shpejt dhe pa e kuptuar do t'jeni në gjumë. Kujtoni se qfar keni bërë gjatë ditës. Kujtoni shdo dhe të gjërave që keni bërë duke fiduar nga gjëra që keni bërë për parëse të flini dhe i dhe ato që keni në mëngjesë. Kjo do të ndihmoj të qoj gjëndi në trurit gati për gjumë. Rotuloni sy. Mbyll një sy si dhe i rotuloni. Terapis të thone se kjo mënyrë shumë efektive për të fjetur pas të ndihmoj në qlirimin e melatoninës, hormonit të gjumit. Vini në puni maginate. Meditimi në përmjet vizualizimit funksionon më mirë nëse vini në punë të pak të në tre shqisa. Ekspertët këshilojnë. Imaginojnë i vetën në një situatë kur ju ndjeni diçka duke lëndruar ose duke e cur këmbës në barë. Imaginoni si kur ponu hasë një lule, si kur dë gjoni valet dhe detit, ose cicërimat dhe zojqve. Do jo të ndjeni të relaksuar dhe do t'jeni në gjumë, pa e kuptuar asë dhe vetë. Pa është një sëmundje që vre, pa shumë, shumë e rënd mund të ndikojë në mënyrë negative në shëndetin dhe aktivitetin e ditës të nesërme. Gjithashtu, ajo mund të kryoje edhe pa mjaftu e shmëri të kujtesës, atësari në vështirësi në përqëndrim, ullje të rendimentit duke shkuar deri në rezikun e zhvidhimit të depresioni dhe sëmundjeve mundjeve psikike, thot Mario Giovanni Tercano, neurologi Universitetit të Parmës. Orët e qlodhin dhe sasin e gjumit janë gjithashtu shumë të rëndësishme për të përmisuar aspektet uajat të rëndësishme të jetës. Gjithashtu, kontaktoni me mjekun tuaj nëse vëreni që regullime që mund të bëjë në gjumin tuaj shumë të vështirë. Nëse bini në gjumë dhe zgjojnë i qëtëmonë të një të norë dhe në fundjavë, pa vërsti si keni fjetur du të përmirësoni cilësi në gjumit. Nëse ju del gjumi, para urarit të zakon që më qoni dhe filloni ditën, shmang një rotullime në shtratë. Shkoni të flini vetëm kur keni gjumë, nëse nuk ju flihet, mos rini në shtratë, por qoni dhe meru me ndë aktivitet qlovës përdor një shtratin për të fjetur duke shmangur shtririn për të ledzuar, studiuar ose luajtur. Përpichun e të relaksoheni i para se të shtrien i për shumull duke bërë një banjë të ngrohtë. Nëse keni uri në orët e para të gjumit, hani diçka dhe lehtë. Shmang një ushime dhe pasur me ndyrë dhe protein duke i bërë proteina dhe karboidrate. Flini në shtrat të reaqëm në një dhomë nga zhurmat sa shumë të ngrohtë dhe as shumë të ftohtë ani në orare të regullta duke shmangur ushqime të bolshme para gjumit. Shpërndaj një aktivitetet fizike gjatë ditësh duke minimizuar ato mbas dite. Në orët e para të mbrëmjes mund të keni efekte stimuluese edhe në cilësin e gjumit, prandaj duhet të të tregojni më të kujdes me rutinën të uaj, sidomos edhe me higjenën të uaj të gjumit pasi ka një rullë ndikues në të. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zvëndësoj në këshilën nga mjeku i uaj ose ufruesi i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prak e ndërve primet ose efektet të tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta dygjonit këtë video, do juftoja të i bunit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e të uaj.